Ndonë se shkroj historinë e futbollit shqiptar duke shkëlqyer në turet eliminatore të Ligës së Evropës, Kuksi ka zhgënjur në këtë fillim sezon të kategorisë superiore, duke grumbulluar vetëm 4 pikë në paqë javë kampionat pasi ka marrë vetëm një fitore dhe një barazim dhe ka pasuar 2 humbje. Vetë kapiteni i Verin Lindorëve Rahman Hallaçi e pohon se skuadra ka luajtur në nivelin e mundësive të saj. Pavarësisht se nga ne është pritur shumë në ndeshjet e para të kampionatit, por ndoshta nuk kemi dhënë maksimumin. Mendoj që ekipi ka për dhënë akoma më shumë. Ne kemi të gjitha mundësitë sepse kemi dërguar vjet se çfarë force ka ky ekip, madje jemi edhe përforcuar. Mendoj që shumë shpejt ky ekip do marrë dhe rezultatin dhe lojën që gjithë presim. Por futbollisti nën kampionëve të sezonit të shkuar premton se Kuksi shkon në ndeshjen e radhës me Kastrioti në Kruj për të marrë fitoren. Mendoj që në Kruj është e hapur ndeshja. Kastrioti ne vlerëson, respekt për kundërshtarin, ka një ekip shumë të mirë, por ne do shkojmë për 3 pikë.